ky është një vendim tërësisht personal i Sajmir Tahirit, të cilin dua ta them që e respektojmë tërësisht dhe dua të ripërsëris atë që kemi thënë këtu e 6 muaj më parë, që kjo është një çështje tërësisht mes Sajmir Tahirit dhe drejtësisë. Asë jonë dhe kur se si e kësaj opozite gojshtur që në çdo rast dhe në çdo mundësi që i jepet gjen argumenta për dërtuar baltën e radhës përkundrejt punës së rëndësishme që ka imazhi i Shqipërisë në rrugën drejt hapjes negociatave. Kjo përpjekje e përditshme e Saliut, e Lulit dhe e Monikës dhe të atyre pak që i rrethojnë për t'i prishur punë Shqipërisë me baltën, me gojën e shturur kundër Shqipërisë, nuk e rrezikon avenirin evropian Shqipërisë.